Mirë mëngjes, mirë se vini në 8:34 minuta, zakonisht në këtë orë ne luajm, por sot mëngjes në studio kemi Klodian Duron, njërin ndër ish-banorët e Big Brother VIP 3, i cili u skualifikua ditën e djeshme për shkak të komenteve që ai pati bër gjatë këtij spektakli që kanë të bëjnë me dhunën. Klodi është me ne sot në studio për të thënë të vërtetat e tij. Mirë mëngjes Klodi. Mirë mëngjes. Tani duhet ta themi që në fillim që me dhunën ndaj grave nuk bëhet shaka, siç ti mësove, me thënë drejtën. Ndaj çdo njeriu nuk bëhet shaka me dhunën, por mbi të gjitha me femrat, me gratë. Unë jo më kot edhe atë natë primeja e dënova rënd pjesën e dhunës ndaj grave, ndaj femrave. Normalisht që është një gjë për tu vënë re në të gjitha momentet që ti jepet mundësia gjithkujt. Unë normalisht sot që jam edhe më i ftohtë akoma, mendoj që bëra një gabim në sepse ironia ime sado që e kisha dhe po përsërisja fjalët e një banore brenda shtëpisë që i ka thonë që në prezantimin tani do ta sjellim le ta dëgjojmë një moment klipin me që e kemi gjetur këtu, po që ta lidhim siç duhet se tani do të sjellim data që na dëgjojnë na shoj. Kemi disa sekonda nga ai moment dhe pastaj e komentojmë këtu. Kur ti flet për rakinën, do të shikoj që i shkel syrin dikujt dhe ajo gjë që s'kishte sens ishte kur ti thua rrifja se më mbante gocën mirë. Po, kjo është edhe ironia brenda pjesës, sigurisht që unë edhe njërë tjetër me që kam dhe mundësin sot këtu i kërkoj ndjesë të gjithve për thjesht për sepse sa do pak nuk mund bëhet ironi me dhunën, thjesht kjo është pjesa. Kjo dita një si ka njësër, cilat fjalë ke përsëritur? Se the tani pak më parë që un kam cituar fjalët e një prej banoreve. Dhe njerëzit çojnë vetëm një moment aty, pra vetëm këtë pjesën tënde, deklaratën tënde. Sigurisht. Un kam përsëritur fjalët e Rozës, të cilat që në prezantimin tim në përpara hyrjes time në shtëpi, kur në momentin që të gjithë banorët kanë parë klipin e prezantimit tim, ajo është ngritur dhe është thënë po hyka ky që ka rrahur gruan. Por që kjo është shumë e rëndë dhe kjo gjë unë e pata këtë tension në primen që sapo e përfunduam, por normalisht mund të shumë nga banorët ma than këtë gjë pra që kjo ka qenë si nga banorët e tjerë kjo ishte pjesa e tensionit tim sepse është një gjë shumë e rëndë që ti ta dëgjosh nga një nga banorët që ke brenda shtëpisë, ndërkohë që unë e kisha vënë re dhe e kisha ignoruar totalisht në gjithë ditët e qëndrimit tim në shtëpi. Ajo që duhet të them unë që të jem konciz dhe i saktë është që sigurisht unë kam patur shumë dhimbje mbas divorcit tim me ish gruan time, por në të gjitha momentet unë e vlerësoj atë maksimalisht sepse është nëna e vajzës time dhe kam një super respekt pavarësisht se si ne na shkoi pjesa e divorcit, por sot në këto momente unë kam një respekt maksimal për të sepse ka bërë gjithçka për jetën e vajzës tonë dhe kjo ka qenë edhe një pjesë e asa ironia aty që si mund që të dhunoj nënën e vajzës time. Kjo gjë është shumë lehtë e vërtetueshme sepse realisht unë dhe kjo ishte një nga motivet e hyrjes time në Big Brother VIP Albania, se edhe nuk kam hyrë për të fituar 100.000 euro e çmimit, por kam hyrë që të gjithë të shikonin se kush është Klodi në të vërtetë. Sepse në kam 4-5 vite që vuaj, por nuk jam shprehur në asnjë media për asnjë lloj gjëje për situatën tënde familjare time. Personale. Unë duaj që një mesazh të shkoj pra edhe vajzës tuaj, edhe bashortes, ish bashortes duhet të them në këto momente, pra që ajo të mos keq kuptohet, të mos mendoj se kjo është një gjë normale dhe kjo është çfarë babi do të bënte etj. Ta kuptoj pra që babi donte të bënte një shaka, budallaqe, duhet ta them.
sepse kështu rezultoi, por situatat brenda asaj shtëpie në çdo moment je në një presion dhe në një tension. Por unë fatmirësisht shumë shpejt hyra brenda në të gjithçka brenda asaj shtëpie dhe po boja edhe lojën time, por realisht kjo ishte një shakat e cila pavarësisht tensionit të gjithçka që aty nuk duhet të paktën me atë fjalë ironie nuk duhet të kishte ndodhur. Mm-hmm. Por reprej provokimeve mund të themi. Sepse në atë prime ti deklarove që Roza për mua është non grata, nuk dua ti flas për shkak të sjelljeve të saj dhe më sa duket u kthye bumerang për shkak të deklaratave që Roza ka bërë. Pra ishte në vazhdimin e këtë. Ishte gjarjes. Ishte vazhdimi, por sigurisht un prandaj po e them, situatat aty percipitojnë shumë shpejt, domethënë të mbarosh prime-in, të ulesh ti, të ulërmi për darkën. Dhe këtu ka qenë ajo pjesa darka ishte servir nga restorant Foresta, që pjesë menusi ishte dhe le të themi rakia, por në asnjë apo unë në veçantë nuk kam konsumuar asnjë lloj gote as raki. Nëse vini re ato janë dhe gota ujë, mm-hmm, që janë thjesht në mënyrë simbolike, sepse realisht edhe në gjithë jetën time të përditshme rakia nuk është pjesë e menusit tim dhe nuk ka qenë kurrë. Fatmirësisht jeta që kam bërë më ka dhënë mundësinë domethënë që të shijoj shumë pije të tjera të ndryshme, por jo rakin. Kjo është e gjithë ajo. Aty ishte thjesht batuta që të gjithë e kuptoj, të penalizoj apo ironin që të gjithë mund ta bëjnë në një në një moment për t'i dhënë një përgjigje indirekte personit e cila ndoshta bën rolin e budallaqes, sikur unë nuk dija gjë se çfarë po ndodhte në shtëpi, por unë dija gjithçka se çfarë po ndodhte. Mirë, situata ka dalë pakës nga duar, siç e thënë. Sigur, Klodit donte ti bënte me dije me spon Rozës që ai e dinte se ç'kishte thënë Roza për të. Kjo ishte komplet. E gjithë e vërteta dhe gjithë kjo ishte. Po do të kishte mjaftuar një fjali që po themi këtë gjën e ka thënë dikush, por nuk e kanë thënë, se meritoni, po ta jepte mundsinë, po thoshte ha se nuk jeti ky. Po, mos atë gjoj këtë, thoshte edhe me shaka. Mëndoj për të mbronte, me sa meritoni, po ma jepte, meritoni dinte gjithë shka, sepse jo vetë meritoni, por edhe të gjithë banorët e dinin se kush është banorja që ka folur kundra Klodit dhe Klodit di gjithë shka se çfarë ka folur kjo banore dhe vetë banorët e shikonin për dita, po në çdo moment që Klodi injoronte totalisht banoren. Me këtë, pavarësisht të gjithave, do doja thosha që mendoj që vendimi i Big Brotherit është i drejtë. Je dakord ti? E kuptoj që të thëmb, por a je dakord mendon që është një vendim i drejtë? Unë thash që në nisje që të mos ripërsëris tani, i kërkoj ndjesë dhe e kuptoj fare mirë gabimin në tek, sepse nuk mund të ironizosh me fjalën vonë. Është shumë i madh në shoqërinë tonë prandaj. Dhe ka patur reagim. Sigurisht, por do të ishte më mirë që kjo banore në klipin e prezantimit tim të shtonte që këtu po hyn një nga futbollistët që na ka hapur dyert e shoqërisë shqiptare në të gjithë Evropën. Një nga futbollistët që është apo ka qenë një nga diplomatët tonë në Europë, sepse jo vetëm nga sporti që kemi bërë, por edhe nga pasaportat kemi qenë gjithmonë me fal rendimentit ton fushën e lojës dhe respektit që ka pasur gjithë populli jon për ne. I kemi pasur këto mundësi. Dhe për të arsye i bërë banori Big Brother VIP Albania Treshit. Jo më kot si vet fjala banori Big Brother VIP. Unë e di sigurisht që këtu në Shqipëri, domethënë apo në këtë realitetin ton, kjo është dhe situata aktuale dhe unë jo më kot prandaj hyra aty që ne të ndajmë të gjithë këto gjëra, domethënë eksperiencat e jetës tuaj. Eksperiencat e jetës tonë, gjithçka që ne jetojmë në realitet në të përditshmërinë tonë në Shqipëri. Edhe gjithsesi, okay, ndoshta gjërat ndodhin për një arsye dhe mendoj që gjithsecili nga ne ka një mësim të caktuar për të marrë nga gjërat që ndodhin. Ndoshta është tepërt, po duke ardhur nga një familje divorcuar, ndoshta me të tilla probleme, unë uroj shumë që vajza jote ta ketë marrë mirë, ta perceptoj këtë gjënë dhe tjetë totalisht e shëndetshme. Se për gjithë dëgjuesit edhe ne kemi këtë problematikë në shoqërinë tonë, po mbi gjitha për vajzën tonë. Angie, çdo fëmijë tjetër patjetër. Po Angie, unë të falenderoj sinqerisht dhe e thash, një motivi im i vetëm i hyrjes time në Big Brother VIP ishte që të gjithë të më njihnin dhe mbi të gjitha vajza ime të ishte krenare për mua.
dhe nuk ishte çmimi real monetar i 100 mijëshit. Por eksperjenca aty brenda. Nuk mundva, zgjodhe të bëje një lojë të pastër, po nuk të kthye mbrapsht po njësoj. Unë nuk do të ndryshoj për asnjë arsye, do të jem gjithmonë ky që jam, i pastër, i drejtë, dhe korrekt me të gjithë njerëzit në shoqërinë shqiptare. Kam zgjedhur të jem kështu, ndoshta po vuaj shumë. Ndoshta gjithçka po më kthehet në të kundërt, por unë do të vazhdoj që të jem këtu në të gjitha momentet. Okay. Sepse mendoj që kjo është rruga që apo është vetë jeta ime që kam zgjedhur, më ka dhënë të gjitha sukseset e të gjithë të rinjve që kërkojnë që një ditë të bëhen futbollistë dhe të jenë të suksesshëm në jetën e tyre. Unë këtë gjë e kam kaluar, jam shumë i lumtur, shumë krenar, por këto ishin edhe gjithë motivet e mia në hyrje që pse të përcilja këto mesazhe që i duhen rinisë shqiptare dhe shoqërisë shqiptare, që të mos dorëzohen kurrë për ëndrrën e tyre dhe të vazhdojnë të luftojnë pavarësisht të gjitha pengesave që i dalin rrugës, si edhe kjo pengesë që po ndel mua, por unë mendoj që do të jem akoma dhe më i fortë, pavarësisht gjithçka që po ndodh. Ajo që na përkufizon nuk është sa herë rrëzohemi, por është sa herë ngrihemi, edhe si ngrihemi, po doja në fund të jepja një mundësi ti thosh diçka gocës, vetëm për ta. Ajo e di shumë mirë që babi e do shumë dhe është dashuria ime e vetme në sot që po flasim. Dhe ajo e di që babi saj nuk do dorëzohet kur që ajo t'jetë lumtur në gjithë jetën e saj. Dhe ish bashortës? Unë e thash dhe për para, do t'jem gjithmonë në kra për të gjithë shka që i duhet asaj dhe vajzestime. Klodian Duro, unë të falenderoj, edhe jepi, nëse këtë shka të fundit tjera, për të ashtuar, sigurisht që gjithë ky event i madhë, si që është Big Brother VIP Albania, dhe aq më tepër që bëhet në televizionin më të fort në vend, le të themi, dhe jo më kot un hyra te ky program, se nëse do të jesh më i forti, do duhet konkurrosh me më të fortët në televizionin më të fort. Por nga topi të gjithë portalet edhe të gjitha, un mendoj që duhet i bëj një falënderim Top Channel, sepse për ato klikime dhe për këto gjëra, ato për të fituar disa pjesë monetare, përdorin dhe këto. Absolutisht, kjo është një realitet i vërtet, po. Do të thoshat ngjarja ka ndodhur, por që janë të lehtësisht të vërtetueshme, që janë të pavërteta. Brenda asaj shtëpie janë të gjithë kamerat që monitorojnë çdo gjë në të gjitha pikat e shtëpisë dhe çdo gjë është lehtësisht të vërtetueshme se çfarë ka ndodhur në atë darkë. Por mbi të gjitha, siç e thash edhe përpara, zgjodha topin që të tregoja gjithçka nga jeta ime. Për pjesën e divorcit tim, unë nuk kam bërë asnjë ditë burg, sepse nuk kam qenë i dënuar, por kam normalisht që kur ndodh një divorc, një urdhër për të ruajtur këtë dhunë ndaj grave, normalisht që gjithkush nga firma mund të marrë një urdhër mbrojtje, por ndërkohë që unë kam pasur dhe biznes për të shkuar dhe për të parë hapat e biznesit, dhe realisht në atë ngjarje që ka ndodhur, ne kemi qenë në kohë pandemie, kur nuk lejoheshim të dilim nga shtëpia, do më thonë ishin disa thyrje të rregullores të asaj kohe, le të themi, të cilat u vërtetuan lehtësisht, dhe unë nuk kam vuajtur asnjë ditë burg. Të kanë shpifur, nuk e kisha lexuar këtë, po kanë thënë portalet, po thua ata që kanë trilluar mbi këtë. Unë prandaj e thash Blend, nuk kisha folur kurrë dhe nuk kisha marr kurrë që t'i ktheja përgjigje të gjitha abuzimeve që. Po flitet për një urdhër mbrojtje në momentin që ka marr ish bashortja juaj, edhe ju edhe në momentin që keni hyr në shtëpi atë natë gjatë Prime-it, ju as nuk e keni mohuar as pohuar. Pra ju keni vendosur të mos flisni dhe po flisni tani, i bien. Po, okay. Kjo është sepse me daljen time nuk më dha mundësia që të flisja për atë ngjarje që kanë. Sepse jemi një vend i vogël edhe ca njerëz flasin më parë se çdo duhet ti të shprehësh për to, siç ishte rasti i Rozës. Eksaktësisht, dhe të falenderoj në këtë moment, ne jemi një vend që ecim me fjalë, me thashë theme, po pa ditur vërtetësinë dhe pa hyrë siç ishte edhe ky rast. Nësa ajo e di që unë pas ka rrahur bashortën, ku ka qënë në Rozi, kur unë e kam rrahur bashortën, dhe me qëfar sysh dhe ka para ajo këtë gjë. Por letësish kjo është e vërtetushme, mbi të gjitha, gjithkush ish bashortja ime është aty, është me vajzën, mund të dhe ajo vetë, me fjalët e saj ta vërtetoj që ne gjatë gjithë jetesës tonë nuk kemi pasur kur
Shenja dhune. Klodit, faleminderit që këtë uroj që të jetë në të gjithë shoqërinë shqiptare, sepse femra është për mua është një nga qenjet më të forta në është kamet. E shenjtë, prandaj dhe Zoti ka bekuar me një vajzë. Po mos ishte femra, edhe unë mendoj që edhe bota nuk do të ekzistonte. Absolutisht. Kjo është shkencërisht e provuar se Zoti. Po, kishte si. Klodit, falenderojmë për që dole i dole ballazi kësaj edhe shprehe këtu këto qendrimet e tua. Ju falenderoj dhe unë, edhe turoj më të mirat. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Faleminderit shumë.